Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Çdo vend kalon krizat e tij financiare. Një pjesë mund të jenë të importuara nga jashtë, por një pjesë edhe të shkaktuara nga faktorët e brendshëm. E kriza të tilla financiare ka kaluar edhe ekonomia shqiptare. Të gjithë kujtohemi sa herë flasin për kriza për atë të vitit 97 të piramidave të famshme, por në fakt ekonomia shqiptare ka kaluar disa kriza të tilla. E për të folur pikërisht për ndikimin e tyre në ekonomi, por edhe për faktin që kemi nxjerr apo jo mësime ne, bizneset dhe gjithë aktorët e tjerë nga kriza të tilla. Dhe a rrezikohemi nga një krizë borxhesh, ashtu siç shpeshherë artikulohet edhe mes ekspertëve. E për të folur për gjitha këto çështje, un kam sot të ftuar në studio zotin Adrian Civici, president i Universitetit Evropian të Tiranës. Mirë se erdha. Përshëndetje. Jo pa shkak në fakt zoti Civicit kam ftuar. Ke nxjerrë së fundmi librin Anatomia e një krize financiare 2008-2018. Flitet për krizën e fundit, le të themi, që ka kaluar globi. Është një analizë komplekse e gjithë fenomeneve në mënyrën si u çfaq në të gjitha vendet e botës, që nga momenti kur shpërtheu, gjithë problemet që shkaktoi deri dhe si e përjetoi dhe vuajti apo u përball Shqipëria me këtë krizë. Padyshim ne vuajtëm, le të themi, valën e dytë pasojave, po do e diskutojmë. Por para se të thellohemi pikërisht në këtë çështje, dua të pyes lidhur me një kuriozitet. Në kopertinën e librit shohim demin dhe një ari. Cila është simbolika? Në fakt, para se të them simbolikën, duat përmend atë lidhje ka me krizat. Citimin e parë të Warren Buffett që e kanë vënë te libri, i cili thotë që në botën e financës ka dy rregulla kryesore. Rregulli i parë është që duhet përpiqesh të fitosh gjithnjë sa më shumë para, dhe rregulli i dytë është mos harrosh kur rregullin e parë. Ky libër është vetëm për akademikët? Jo, apo është për gjithë? Me thënë secili nga ne që merr e lexon? Natyrisht, duhet të jesh disi i përgatitur për sa i përket mënyrës si funksionojnë bankat, para, tregjet financiare, monetare, por brenda është trajtuar në mënyrë më të thjeshtë, besoj edhe për një publik më të gjerë. Simbolika është simbolika e Wall Streetit, tashmë e vjetër midis ndeshjes demit që kërkon gjithmonë me brirët e tij të çojë titujt e aksioneve, spekulimet financiare, gjithçka sa më lart, edhe ariut që kërkon një lloj stabiliteti dhe kontroll. Iniciativa përballë qëndrueshmërisë ose një lloj vazhdimësie. Dhe në fakt gjithë bota e tregjeve financiare dhe e krizave financiare dhe monetare vazhdimisht perceptohet si ndeshje midis ariut dhe demit. Dhe në rastet, sidomos kur fiton demi, mundësia për krize është më e madhe. Siç është pastaj edhe fakti që fitimet janë më të mëdha në rast se natyrisht po mbrapa pikërisht edhe në libër analiza e Anatomia e një krize financiare dhe fitimet duhen analizuar dhe parë më në brendësi se çfarë përfaqësojnë, për sa kohë mund zgjasin dhe çfarë kriza ose pasoja shkaktojnë për të tretët ose për ata që e psojnë nga këto kriza. Ke analizuar rastin në Shqipërisë këtu. Sa kriza ka kaluar ekonomia shqiptare në vite? Unë mendoj që grafiku numër 1 lutem në lehtë regjia. Ekonomia shqiptare ka kaluar 4 kriza të mëdha që ja vlen të identifikohen. Për herë të parë ishte kriza e 1929-33-shit ose depresioni i madh, po që në Europë erdhi më vonë dhe në Shqipëri u ndje më vonë dhe u ndje kryesisht në vitet 35, 36, 37, pra në periudhën para fillimit të luftës së dytë botërore, u ndje edhe në rritjen e papunësisë, edhe në bllokimin e asaj mini ekonomie reale që ne kishim në zvoglimin e tregtisë, në të ardhurat e shumë kategorive sociale në Shqipëri, u ndje edhe në financat e shtetit modest shqiptar të asaj kohe. Pra, e kishim të importuar, le të themi. Po natyrisht, gjithmonë krizat shpërthejnë në një vend dhe pastaj sa më tepër globale dhe ndërthurur që të jetë bota, qoftë në ekonomi reale, qoftë në tregjet financiare, aq më shpejt ajo përhapet. Besoj që kriza e dytë ka të bëjë me një krizë të viteve 80, 75, 78, ku gjithë bloku socialist i asaj kohe ra në një krizë shumë të rëndë financiare, monetare edhe ekonomike, dhe megjithëse ne kishim kohë që ishim shkëputur, po gjithsesi bënim pjesë në një blok të ekonomisë socialiste, u ndje dhe përpasoj ishte eksaktësisht koha kur ne u prishëm edhe me Kinën në vitet 78 dhe vazhduam me idenë e të qenit vendit vetëm që ndërtojë socializmin, prodhojmë gjithçka vete, gjithçka. Kjo ishte kriza e dytë. Kriza e tretë është madhe që është krizë shqiptare, do thoja, është kriza e 97-s, si pasojë piramidave financiare, dhe kriza tjetër që është kriza që shpërtheu në fund të 2007-s, po që si periudhë zgjati është 2008, 2014, 2015, se mas vitit 2015 mendohet që ka shumë shenja që kjo që ke diskutuar dhe në libër. Plagët e krizës apo vinë edhe po amortizohen. Kemi nxjerrë mësime ne?
si popull shqiptar nga krizat, veçanërisht nga ajo e piramidave që patë burim të brendshëm? Dy elementet kryesor që duhet kemi konsiderat. Së pari që duke mos qenë një vend i integruar shumë me tregjet bankare dhe tregjet financiare dhe monetare, faktikisht valën e parë të krizës, që ishte kriza e subprime-ve, ato kredit me risk ose produkte toksike të financiare që u përhapën nga Amerika në Europë valë. Pasurit e patundshme kryesisht. Po, ato e krijuan po flutka financiare nga derivativet financiare, në fakt nuk erdhi direkt në Shqipëri, për faktin që as bankat mëmë të bankave të huaja që janë në Shqipëri nuk ishin shumë të ekspozuara ndaj këtij tregu, por aq më tepër dhe vetë Shqipëria në tregjet financiare dhe monetare nuk e ndjej. Ajo që ne ndjem ishte pjesa e dytë e krizës, kur ajo u përhap në ekonominë reale, pra kur preku ekonominë e Italisë, ekonominë e Greqisë, ekonominë e Gjermanisë, Francës, Turqisë, pra vendeve partnere, dhe në një farë mënyrë na u zvogluan remitancat, na u shtrejtuan importet, na u zvogluan investimet që vinin nga këto vende, pra në një farë mënyrë kjo ishte ndikimi i krizës. E shprehur në mënyrë më konkrete dhe po t'i referoj meritjes ekonomike që ne kemi një nga termometrat bazë të shëndetit ekonomisë shqiptare, në fakt deri në periudhën 2008-2009 Shqipëria u rrit gati në 7.8% të rritjes ekonomike dhe arritëm në 2013 me 0.9%. Pra, po të shikosh intervalin e 1-2 vite vonesë që erdhi në Europë dhe pastaj në Shqipëri, nga 2009 deri në 2013, për 4 vjet ne humbëm 7% të rritjes ekonomike dhe mbasi arritëm, si thosh, atë fundin, kemi filluar një tendencë ose cikël të rritjes. Pra, 4 kriza në një farë mënyre të këtyre përmasave kemi përjetuar. Pastaj mini kriza rajonale, sektoriale, ato mund të jenë më të shumta. Mund të jenë më të zakonshme. I kemi kaluar tashmë efektet e krizës fundit? Le të themi Europa tashmë është futur, le të themi në një trend rritës, situata ndërkombëtare kryesisht e partnerëve vlerësohet më pozitive. Ato elementet kryesorë të krizës janë kaluar, që konsiderohen të mbyllur, natyrisht stabiliteti i tregjeve bankare, ndërbankare, stabiliteti financiare, efekti që dhanë politikat e bankave qendrore për normën bazë të interesit, masat që u morën kuadrën e asaj që quhet helikopteri monetar ose lehtësimi sasior që u bë hedhja në masë e parave të reja në treg nga bankat qendrore, pati një lloj dyshimi se sa këto para po shkonin për ekonominë reale dhe për stabilizuar rritjen ekonomike apo për të rregulluar bilancet e bankave, por gjithsesi konsiderohet që mas vitit 2015 është një periudhë stabil dhe ndoshta tani ka filluar të shtohet një lloj frike, mos ndoshta në 1-2 vitet që vijnë, ka shumë tregues nga ata që shkaktuan krizën e 2008-s, që në 2017-18 janë dhe më keq se sa ishin në 2007-ën, kur shpërtheu kriza. Kryesisht treguesit financiar? Po, kryesisht treguesit financiar dhe monetar, sepse ato fluxkat e mëdha financiare, më tepër ajo që diskutohet është sasia e madhe e parave në qarkullim. Nga kjo, po vuan edhe aktualisht Shqipëria që ka këtë rënje të ndjeshme të euros, nga sasia tepër të euros qarkullim, apo janë, le të themi, nuk mund të hedhim dy paralele në të njëjtën kohë. Mendoj që Shqipëria ka këtë defekt, po e ka relativ. Do thotë që ne nuk është se kemi shumë euro se s'kemi që t'i bëjmë, po kërkesa për euro në këto momente është më e dobët dhe vazhdon të jetë e dobët në raport me ofertën e euros në tregun shqiptar. Dhe për këtë arsye, përderisa nuk ka një lëvizje strukturore të euros vetë, si pasojë politikave monetare të Bankës Qendrore Europiane, apo në raport me dollarin, gati 90% e këtij efekti të euros është efekti brendshëm. Dhe në këtë sens, mendoj që pa hyrë shumë në shkaqe që mund ta kenë forcuar lekun, ka disa prej tyre, por nuk janë shkaqe strukturore, duket sikur rënja e euros është shumë e lidhur ose me efektin psikologjik, ku një pjesë e njerëzve duke keq interpretuar ose mos kuptuar atë nismën e deorizimit, mendojnë që duhet të heqin dorë nga euro. Të stimuluar dhe nga një rënje euros përgjithsisht janë trembur dhe shkojnë edhe nëse i kanë kushtimet në euro, i kthejnë në lek, kjo çon rritsasin euros më tej në qarkullim me fund në rreth është një treg si gjithë të tjerat që nga njëra anë oferta ose disponibiliteti i euros është shumë i madh, po dhe për arsye të tjera të daljes së euros nga shumë burime që gjenden në treg sot, dhe kërkesa për euro në Shqipëri është kërkesë për importe, ose është transferta që ne mund të bëjmë, po që janë pakta për një pjesë shqiptarëve që janë në emigracion ekonomik, tani po vazhdojnë të marrin lek nga Shqipëria, ose për mallrat që shiten dhe vazhdojnë dhe blihen në euro në tregun e brendshëm. Duke i barazuar këto dyja, mendoj që kjo lloj situate ka pak shanse të rregullohet për një forcim të euros, sepse ne jemi përballë sezonit turistik dhe natyrisht sezoni turistik
është 90% monedës që vjen dhe më shumë, do ulet akoma. Është në euro dhe besoj që ky ekuilibër do rëndoj shumë favor të euros, do forcoj relativisht lekun me gjithë pasojat që ka pozitive dhe negative si proces. Grafikun numër 2, lutem regjia. Një pjesë ekspertë, zoti Civici, paralajmërojnë që ekonomia shqiptare mund të preket nga një krizë borxhesh, duke u referuar le të themi nivelit relativisht të lartë të borxhit publik të vendit dhe që njëkohësisht mund të arrijë përtej niveleve deklaruara, duke pasur parasysh edhe programin 1 miliard të partneritetit publik-privat dhe që nuk pasqyrohet le të themi në tregusin final të borxhit publik. Bazuar në dhënat e Bankës Botërore, raportin e fundit për Shqipërinë, shohim ecurinë e borxhit publik të Shqipërisë në vite. Në 2014 72% e prodhimit përgjithshëm kombëtar, rritet në 2015 në 73.1%, 2016 72.4%, 2017 71%, pritet që këtë vit të ulet në 69% e mëtej në 66.6%. Këtu, siç e thash dhe më lart, nuk përfshihen kostot e partneritetit publik-privat. Kjo bën që ekspertët të japin një pjesë të tyre alarmin për një krizë borxhesh. E shihni ju një rrezik të tillë me probabilitet për të materializuar? Mendoj që borxhi publik do jetë problem për stabilitetin makroekonomik të Shqipërisë, për financat tona, mbi të gjitha përgllabrimin që mund të bëjë një pjesë të ardhurave ose të hyrave publike, të cilat mund të përdoren për investime ose për politika të tjera publike, por nuk mendoj që jemi përballë një krize borxhi, sepse kur përdoret termi krizë borxhi ose një vend bie në krizë borxhi, bie në mungesë likuiditeti, shpall falimentin ose pa aftësim paguese dhe hyn në marrëdhënie të tjera pastaj me FMN ose me institucione të tjera ndërkombëtare financiare dhe bankare që marrin patronazh. Mendoj që shifra është e lartë dhe edhe marrëveshja që kemi bërë me FMN, qoftë si marrëveshje detyruese, qoftë si konsultuese, po dhe rekomandimet është që Shqipëria të hyjë në një trend zbritës të borxhit publik. Dhe në fakt, rënja mund vi nga dy arsye. Mund vi nga shlyrja në kohë e borxhit dhe mosmarrja e borxh të ri për të zëvendësuar borxhin e vjetër, por mund vi edhe nga rritja ekonomike me ritme më të larta, e cila natyrisht si përqindje e ul pastaj stokun e borxhit në raport me rritjen ekonomike. Dhe mendoj që edhe në 2018 dhe 2019 efekti i uljes në 66.6, një pjesë e vogël është e lidhur me shlyrjen e borxhit, pjesa tjetër është që ne kemi planifikuar të shkojmë rreth 4.2 dhe 4.5% rritje ekonomike. Që do thot me shifrat e tanishme, ku GDP-ja shqiptare është rreth 11 miliard euro, një rritje prej 4.5% është gati 500 milion euro. Dhe natyrisht, kjo lloj rritje krijon dhe mundësi më të mira pastaj edhe për të paguar një pjesë të borxhit, po dhe për të rregulluar përqindjen. Megjithatë, vazhdon të jetë shifër shumë e lartë për supet e ekonomisë shqiptare, ndoshta do na duhet një pjesë të borxhit ta zgjasim në kohë, të rinegociojmë disa terma dhe mbi të gjitha të mos rifutemi në treg për të marrë borxh lirë për shtryer borxhin, me parashtim të rasteve kur borxhi i ri që mund ne të marrim është me përqindje interesi më të ulët dhe kjo është një gjë që pranohet. Pra nuk duhet qeveria të bëjmë, le të themi, asnjë nga qeveritë atë skenarin që ndos shpesh marrin borxh të ri për shlyer borxhin e vjetër. Jo, mund ta bëj, po nëse borxhi i ri është më afatgjat, edhe është më me përqindje interesi më të ulta. Natyrisht gjithë vendet e bëjnë, kur ti gjen para më lirë, me pjesë tyre paguajnë paratë që ke marrë më shtrenjtë, me pjesën tjetër vazhdon investimi. Po natyrisht nuk mund të kthehet në qëllim vetvete. Dhe ideja është që ne mund të vazhdojmë të marrim borxh ose investime të reja apo kreditë të reja, por këto duhet të jenë absolutisht ose 100% si investime prodhuese që garantojnë direkt rritjen ekonomike. Nuk rekomandohet në këto momente që pavarësisht dëshirës për politika sociale, për politika publike, apo për një rishpërndarje më të mirë, të përdoret borxhi për këtë qëllim. Zoti Civici, do doja që të analizonin bashkë edhe ecurinë e inflacionit. Është treguesi i cili në një farë mënyrë dëshmon indirekt për koston e jetesës në vend, i dëshmon edhe për gjendjen e ekonomisë reale, të gjendjes së familjeve. Po ta shohim, gjatë ditëve të fundit ka pasur një rënje të inflacionit, 2 deri në 4% është objektivi parashikuar nga Banka e Shqipërisë, në 2014 1.6%, 2015 1.9%, zbret në 2016 0.9%, 2% arrin objektivin minimal në 2017, 2.1 dhe 2.3 është parashikimi për këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Çfarë po ndodh? Nuk kemi konsum, që kemi këtë lloj nivelesh? Natyrisht inflacioni tregon rritjen e dobët të çmimeve ose edhe stagnacionin e çmimeve. E parë kështu me një sy jo ekonomiste ose jo financieri, shpeshherë dhe me syne politikanëve që shohin atë që duan. Duket sikur inflacioni ulët ose mosrritja e çmimeve i bën që njerëzit blejnë më lirë dhe të kenë blejnë mundësi më shumë ose të konsumojnë më shumë. Në fakt është e kundërta.
kur çmimet fillojnë dhe bien ose nuk rriten si duhet, do thotë që kërkesa e brendshme, po dhe kërkesa e jashtme është e dobët. Pra sa niveli i inflacionit zakonisht, jo më kot banka ka një target 2 deri 4%, sidomos i shënjestruar drejt treshit, tregon dhe një lloj aktiviteti ose dinamike të rritjes ekonomike. Pra kemi ngadalësim, fakti që gjithë të vite kemi këto nivele. Inflacioni ullët dhe gjithmonë frika që vjen nga inflacioni ullët për të rënë deflacion është e lidhur gjithmonë me ritmin e ullët të zhvillimit ekonomik, me dinamikën e saj modeste do thoja dhe mbi gjitha me atë pulsin e investimeve, përdorimit kredive, financimeve në biznes, shitjes, që është i ullët. Unë mendoj që nëse ne do të arrim, si mas parashikimeve të bankës botërore, në 2019 në 2.3 dhe ndoshta në 2020 dhe 2.5, kjo do na korespondoj dhe me parashikimet për rritjen deri 4.5. Të doja të pyesja në fakt, ka një paradoks ndërsa ne parashikojmë rritje ekonomike 4%, qeveria është edhe më tutje optimiste kur thonë mbi 4%, ndërkohë që kemi këtë lloj inflacioni të ulët. Po në fakt po të shikosh nga 2016, mendoj që 2016 ka një arsye strukturore pse ra në 0.9, po të shikosh nga 2014 kur filloi rritja ekonomike, nga 0.9, 1.1, 1.2 dhe me radhë, 1.6, 1.9, 2.1, 2.3, pra rritja inflacionit ndjek rritjen ekonomike ose më saktë shpreh dinamikën e rritjes ekonomike. Dhe përderisa ne mendojmë që deri në 2020 mund të shkojmë 4.5%, atëherë është normale që dhe inflacioni me këtë tendencë do shkojë 2.5%. Janë dy tregues që shkojnë shumë ngushtë me njëri tjetrin. Pastaj efektet strukturore të grupeve caktuara të madrave ose produkteve që ndikojnë më shumë në inflacion, në një rast mund të jenë ushqimet dhe pijet, në një rast mund të jenë shërbimet, në një rast mund të jenë elemente të tjerë, ato krijojnë atë luhatin dhe mendoj që në 2016 pikërisht dy nga këto grupet kryesore që ishin shumë anemike, quan edhe në këtë ndikim kaq të madh të inflacionit. Në ecurinë e ekonomisë, përveç faktorëve të politikës fiskale, taksave, tatimeve, por edhe faktorëve të brendshëm, nxitjes kërkesës, të ardhurave, ndikon shumë edhe politika monetare. Thonë ndryshe veprime, ndërhyrjet, politika që ndjek Banka e Shqipërisë për sa i përket kostos së lekut. Të lutem grafikun numër 4, Regjia. Ajo që kemi parë në vitet zoti Civici është një politikë monetare lehtësuese që teleshikuesit ta kuptojnë, Banka e Shqipërisë për të nxitur kredit e reja në lek gjithmonë më shumë ka ulur koston e lekut. E tashmë prej disa vitesh, ne do të shohim që norma baze interesit, ndryshe kosto e lekut, është në një rënje të ndjeshme. Nga 2013 ka qenë 5.25%, zbret me radhë në vite, derisa arri në 2017 1.25%, vazhdon ende në 2018 ta kemi 1.25%. Banka e Shqipërisë ka deklaruar që do vazhdojnë në këto nivele. Po ndihmon ekonominë shqiptare një trend i tillë i politikës monetare, pra një politikë monetare lehtësuese? Edhe po, edhe jo në kuptimin, jo se është negativ, po ndikimi është i vogël. Po, sepse edhe në logjikën ekonomike, kosto e paras përcakton ecurinë e kredisë, ecurinë e financimit, pra lehtëson investimet, lehtëson financimet, lehtëson konsumin. Në një farë mënyre, po të shikojmë se që ka ndodhur nga 2000 edhe nga 2012 dhe ishte pak më e lartë se 5.25, vazhdimisht sa po Shqipëria hyri në krizë, edhe ajo u reflektua të ekonomia reale, të konsumit dhe rritja ekonomike, është e nevojshme që kosto e paras të bëhet gjithnjë me ullët, bile nëse do kishim një analizë krahasuese me bankat qendrore kryesore, Bankën Qendrore Europiane, Bankën e Anglisë, Francës, Japonisë, Federale Rezervë, do shikoni që gjatë gjithë kësaj periudhe ato e kanë pas pothuajse zero normën bazë të interesit. Pra, politika monetare nëpërmjet uljes normës bazë të interesit ja lehtëson edhe tregun ndërbankar, edhe tregut kreditit, edhe financimeve, ja ul pothuajse zero koston e paras. Pra, krijon gjitha kushtet që të investohet më lirë në ekonomi, paraja të dalin nga bankat, edhe të përdoret për të dhënë ekonomisë dinamikën e saj. Ka reflektuar sistemi bankar? Mendoj që një pjesë ka reflektuar, sepse po të shikosh ato që thonë efekti kanaleve transmetimit politikës monetare, si pasojë e uljes normës bazë të interesit, janë ulur në mënyrë të konsiderueshme edhe interesat për kredit, sidomos natyrisht bëhet fjalë për kredit në lek se politika monetare jo vetëm për lekun ndikon, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që ky nuk është mekanizëm që zgjidh gjithçka, sepse për arsyet strukturore që ka ekonomia shqiptare, për klimën e biznesit që ekziston, për faktin që sektorët veçantë janë shpeshherë në mini kriza ose në shpërpjestim me ekuilibrin e përgjithshëm të ekonomisë dhe me besimin që ekziston në ekonomi, natyrisht edhe politika monetare ka një limit. Mund ta luajë pjesën e saj,
mund kombinohet me politikën fiskale për stabilitetin makroekonomik, por nuk mund të presësh dhe thuash që politika monetare zgjidh gjithçka. Pra duhet të jetë koordinuar. Në ato raste kur politika monetare nuk ka më efekt, ose nuk ka atë efekt që pritet, atëherë duhet kalojmë te ato që ne i quajmë reforma strukturore dhe ndryshime strukturore në ekonomi, sidomos ato që rrisin kompetitivitetin, konkurrueshmërinë e ekonomisë, që rrisin eksportet, që rrisin prodhimin vendas, që krijojnë mundësi për konsum më të madh, edhe ato lloj financimesh dhe investimesh që të rreqin kapital cilësor, jo thjesht fason apo call center apo ku me pak kapital ti mund të punësosh shumë njerëz, por efekti që ka në ekonomi është minimal. Kështu që në këtë sens ka një ekuilibër midis efektit që ka politika monetare dhe përgjegjësisë që mund t'i vësh Bankës së Shqipërisë se çfarë mund të bëj, dhe nga ana tjetër strukturës në ekonomi. Dhe një fjali të fundit që ne shpeshherë kemi folur por nuk kemi zbatuar, ato që quajmë politika monetare jo konvencionale, pra futjen e bankës qendrore direkt në treg ose për të bler asete të infektuara ose për të çliruar tregun financiar dhe monetar nga shumë pengesa. Mendoj që as banka nuk ka pas kushtet, po dhe realiteti gjatë kësaj periudhe nuk erdhi në Shqipëri në atë formë që dhe ne të bënim si shumë banka të tjera. Mund të jemi në këtë fazë? Nuk besoj që Banka e Shqipërisë do bëj politika jo konvencionale, sepse e para janë kushtueshme dhe janë më të një lloj luksi i vendeve të pasura, po dhe shkalla e riskut tyre është shumë më e madhe se sa politikat konvencionale. Zoti Civici, faleminderit që ishen para e Pasuri. Faleminderit dhe ju. Faleminderit edhe për botimin Anatomia e një krize financiare. Besoj është një mësim shumë i mirë për gjithë ata që duan të dinë mbi krizat dhe çfarë të kenë parasysh kur të reinvestojnë paratë e tyre. Edhe që edhe titulli atë qëllim ka pasur që të analizojë si thosh nga A-ja ke Z-ja ç'është një krizë monetare, financiare dhe ç'a ishte konkretisht kjo që ndodhi 10 vitet e fundit. Dhe si të dallojmë ato të ardhshmet. Kjo është frika më e madhe dhe dua ta mbyll me një shprehje të mbretëreshës anglisë në 2008 në London School of Economics, sapo kishte shpërthyer kriza dhe megjithëse shumë ekonomistë dhe profesorë tha ku do shkojmë. Po të paktën të na kishte lajmëruar tha që do shpërthente kjo krizë dhe përgjigjja e tyre ishte që ekonomistët janë si sismologët, mund ta studiojnë tërmetin, por nuk e dinë se kur do ndodhë. Dhe me krizat pavarësisht se duket sikur i kontrollojnë, në fakt nuk e di asnjëherë se ku e kanë epiqendrën. Ku e kanë epiqendrën dhe kur do shpërthejnë. Faleminderit zoti Civici. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët bashkë, do të shihemi sërish në rubrikën e radhës. Mirupafshim.